votimin për nënkryetaren. Më duket pas ka një kush vetë vendos janë çështjen e votimit të nënkryetares, pastaj traktatin, çse voton. Unë po e pus një herë nënkryetaren votim edhe. Kolegë deputet, edhe një herë kemi të bëjmë me votimin për shkarkimin e nënkryetarit të Kuvendit të Republikës Kosovës zonjës Aida Derguti, është propozimi i grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje. Deputet ka të mjaftueshëm sallë, kisha lutur votoni prej meje e të gjithë. A ka mundësi e deklarimi me dorë? Pro, votimi shkarkim, ku abstenim. 91 deputet kanë votuar, 89 mirë elektronike. 16 përkasisht me votën me dorë, 17 janë për shkarkim. 26 janë kunder, 27 përkasisht me votën e memlikrastisit, 28 janë abstenim. Kuvendi nuk e miratoj shkarkimin e nënkryetares zonës Aida Derguti.